Për sot, dashur shikues, është parashikuar të mbajë një mot shumë i mirë me temperatura të larta, krahasuar me ditët të kaluara, por vjosa është në linjë të drejtë për drejtë dhe do të na tregojë më detajisht për sa i përket motit, temperaturave, tërheshjeve, edhe po ashtu vranësirave, gjithçka tjetër. Po ashtu do të kemi edhe ngjarje të ditës. Vjosa, po më dëgjon? Mirëmëngjese. Mirëmëngjese, Vjosa. Njërë do të tentojmë që sërish të lidhemi me Vjosën, nëse veç na mundësohet linja, unë po e dëgjoj Vjosën. Jo. Si duke Vjosën të në gjanë? Mirë, nuk po dëgjon Vjosa, nuk e dim nëse do të mund të vazhdojmë linjen, ajo të vazhdoj me informacionin që ka për... Pra, sot ditë shtunë, temperaturat si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, do t'je pra minimalja 9-11, ndërsa maksimalja 25-28 gradë Celsius. Me gjithë, gjithjava do t'jetë ashtu për pos martë, ditës e martë dhe ditës e mërkur, që maksimalja do t'jetë diku 30 gradë Celsius. Pra, afërsisht kjo temperatur do të mbretëroj gjatë gjithjavës si pas të dhënave të fundit të Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës. Delfine, se po më dëgjën, unë nuk po ju dëgjë juve në studio. Këto pra janë të dhënat për këtë javë nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Ndërsa, në gjarjet e ditës, pra sot në orën 11, dita e tretë e festivalit multikulturor, le të festojmë ngjashmërinë tona. Në hapje merr pjesë edhe kryetari i komunës së Prishtinës, Përparim Rama. Më pas nga ora 11:30, organizohet diskutimi me temën rëndësia e forcimit të identitetit kulturor dhe ruajtjes së trashëgimisë kulturore, roli i qendrës kulturore në komunitete. Në orën 11, pra mbahet po ashtu panajiri i komunitetit në kuadër të festivalit multikulturor le të festojmë ngjashmërinë tona. Këto pra janë ngjarjet e ditës së planifikuar për sot. Delfin, unë prapë nuk po të dëgjoj, po shpresoj që unë po dëgjohem në studio. Po dëgjohesh mirë, nuk e di. Këto pra janë ngjarjet që i kemi veçuar për ditën e sotme. Mirë, s'po vazhdojmë tutje pasi që Vjosa s'po na ndëgjon, megjithatë do të shihemi sërish me Vjosën, sepse sonte luhet ndeshja Kosovë-Zvicër dhe ajo do të jetë atje te stadiumi për na dhënë më shumë detaje për sa i përket kësaj ndeshje.